Ju thashë edhe më herët që nga Shkupi tani do të lidhemi së bashku në do të shkojmë deri në New York për të realizuar një bisedë shumë të këndshme dhe jam shumë e lumtur që për herë të parë do kemi familjen e kompletuar Bexheti, të cilët do të ndajnë me ne për ditëmërinë e tyre në izolim. Tash po shoh që i kemi direkt. Përshëndetje Rehan, përshëndetje Luan. Ju falenderoj shumë që u treguat kaq të hapur për të realizuar kështu një bisedë shumë të këndshme edhe në këtë periudhë të vështirë. Flora, faleminderit shumë që na ke kujtuar. Neve intervistën e jam fundit me të e kemi pas në das në to. Kështu që pas 7 viteve, më vjen mirë që jemi sërish me ty, të kemi shumë për qefi, edhe faleminderit shumë edhe televizionit 21. Faleminderit që më shumë kënaqësi. E kemi edhe Besën, e përmenda edhe në fillim, është hera e parë që Besa është në një medium dhe jemi shumë të lumtur që pikërisht ekskluzivisht e kemi në pastel, në vendinjen e mamit edhe babit. Përshëndetje Luan, ma përcollën nga regjia që ke thënë se duhet t'i japim më tepër hapësirë Rehanes sesa ty, ë? Je tregu shumë. Jo. Edhe kur bisaduam më tek lutem merr leje edhe nga Rehani, nuk mjafton vetëm përgjigjja ime. Je një gentleman i vërtet, lumt, një shembull për të ndjekur nga gjithë shqiptarët. Faleminderit shumë. Ashtu është sepse ka qejf që unë më shumë flas, më nëse ata mund do t'i japshim direkt për bashkë. Atër pyetja ime e parë do tjetë si prinder të ri, tash më dua të di sa jeni adaptuar me rolin e prinderve, sa është e vështirë kjo periudhë, sepse periudha e parë e rritjes në një fëmije e di që është shumë e vështirë. Po për juve si është kjo periudhë, sidomos tash më që jeni të izoluar dhe gjatë gjithë kohës jeni me Besën? Kështu Flora, atër do e marrë unë për bashkësinë në këtë rast. Është një, si me thonë, të qenur i sprint, të jetë shumë përgjegjësi, sepse tek e fundit njerëzit harrojnë që ne i lindim fëmijët me dëshirën tonë, jo dëshirën e tyre, dhe ne jemi ata të cilët i sjellim ne dhe përgjegjësia e prindërit, kujtoj që duhet jetë gjatë gjithë jetës. Përderisa fëmijët, ne duhet t'i rritim në frymë sa më të mirë që pastaj ata të na i kthejnë ndoshta nesër me të mira. Besa fillimisht ka qenë një fëmijë pak i vështirë, edhe kështu që ka pas një periudhë kur është zgjuar natën në 2 vjet edhe deri në 5 mëngjes kam ditë zgjuar duke qarë edhe kështu më rrath. Mendoj se shumë prind kanë kaluar periudha të tilla me fëmijët e sapo lindur. Besa është një fëmijë shumë i gjallë, shumë aktiv edhe na ka dhënë pa vështirësi, gjithashtu e ka dhënë knaqësinë vetë të qenur i prind. Jemi adaptu, tash është pak më e lejë për neve, zakonisht njerëzit po të bëhet më e madhe dhe keni më vështirë, ne kemi seriozisht na shumë e lejë. Unë ende nuk jam adaptu. Besa po duket shumë bukur. Unë duhet Flora që ta ndaj një faleminderim për Luanin, i cili më kanë ditë muja zakonisht shumë gjatë kësaj periude, sepse Besa nuk din, Besa është të mi cila sin ende qumshtin e nanës. Me gjitha të pasi që ka lindur para kohë, nuk ishte mundësi që të atim direkt dhe të duesh të unë të t'i zbrazi qumshtin dhe Luani ka ushqen gjatë gjithë kohë, me thanë gjdo tre orë, kështu që ne kemi të luajt për një rol të përbashkët në këtë aspekt dhe jemi shumë të lumtur që ja kemi dalur dhe e ja Besa është kështu e shëndosh edhe e fuqishme. Ashtu. Po Luan do ata di për ty e përshëndesim një putje nga gjestumi për bukuroshe. Po duket shumë bukur dhe po qëndron si zonjë. Luan do ata di ti si e ke përjetuar me qenë se ka qenë edhe eksperienca jute e parë si baba, sa ka qenë e vështirë tani, sigurisht jeni gjatë gjithkohës pa gjumë, është epicendra juaj Besa. Si do e përshkruaj e këtë periudhë të jetës tuaj me Besën tashmë në jetën tuaj, si më e rëndësishmja sigurisht. Ma vështirë ka qenë, jam ka munges të gjumi, bile më sot në mëngjes i thashe janit, dhe shkuj në hotel të kun një 4 javë, vetëm të fmej. Unë e pa dashur të aprish të atmosferë shumë të bukur, shumë të lumtur të kësaj bisede, dua të di si është aktualisht atmosfera, si po zhvillohet jeta në New York, janë njerëzit e izoluar, si është atmosfera atje? Në New York, Flora është qetë, më prej më është këtu, për ka të keqë ajo erdi si vizitore, me që ka të ndjeli këtu, bashkët i saj është një Itali për post diplomike, edhe kështu që ajo është një përpishësi e jona, që më prej më e thonë të që asë njërë se ka pa New York, unë për sa vite që vjene viziton kështu të zbratët, njërë të janë të kujdeshëm,
Vëlloj maska dhe dorza, ku shkojmë në supermarket, nuk jemi të izoluar totalisht, me gjitha të ne kemi fëmijë, edhe nuk duam që pesa të eksponohet jashtë, të ku mund të hasë në ndonjë virus, edhe kështu me radhë. Ne frekuentojmë vetëm për nevoja tona për shkuar deri në supermarket, edhe kështu me radhë. Me gjitha të qëndrojmë në shtëpi, jemi të lumtur, edhe mendoj se është një një keqje ka dhe një të mirë, sepse i mundëson familjeve të cilat kanë punuar, që t'jenë sa më ëmbël me njëri tjetrin, edhe të japin dashuri njëri tjetrit, të ndihmojnë, dhe të kalojnë sigurisht pak më shumë kohë me njëri tjetrin. Po do të di si po e menaxhoni kohën, çfarë aktivitetesh po bëni për të kaluar kohën së bashku? Cilat janë aktivitetet më të rëndësishme të cilat po i bëni në këtë festë? Po na përshëndet edhe Besa. Po me që kemi fëmi, njeve ka se përmohë kjo situata, kemi ka parë që me besëm kemi sa makni, e vetëm që nuk mundemi të bëjmë, është të shkëtisim besën në për faqe dhe që nga të dërgojmë në për aktivitetet të ndryshme të përmjeve. Me gjitha të pjesa tjetër është e më të konshme, e cila ka që edhe më herët, më thonë lezëm libra gjatë natës, gjatë një besluaj me lodra edhe kështë më ratë. Nuk është se bëjmë diçka jo të zakonshme, është ta gatuajmë, po nuk frekuentojmë në për restorane edhe normal që atë po, dhe më thënë e gatuajnë në shpi. Si di prinder shumë cool, po shihnim së bashku dhe disa fotografi shumë të bukra, dhe një që më pëlqeu mua më shumë të është se jeni në një klub nëse nuk gabohem, ku ka shumë pije mbrapa, ndërka që Luani po e ushqente me qumë është Besë, një foto shumë e bukur, kështu një shembull i një familje moderne. Dua të di, tani sa ka ndryshuar jeta juaj, sa po dilni, keni dikë që kujdeset për Besën gjatë kohës, kur ju keni nevojë, ndoshta personalisti qift të dilni në dates, temi së bashku? Po, e kemi fatë se ka Arnona edhe baba e Rehani këtu, edhe jetojnë afër, ka një 50 metra largë neve, tu, me apartament, kështu që jam të shpia për 2 minuta, që ta është jam në Rehanit edhe e mori Besën, ka ndalë jashtë në teras, edhe bëjnë zhurë, kështu që jemi me fatë që kemi prindrit e Rehanit edhe kur kemi nevoj të shëtitim, edhe ne kemi shumë nevoj të shëtitim, kështu që ishim edhe në pushim para një muaj e gjysë, në Meksiko i marëm edhe familjen krejt të Rehanit, vllau im erdhi nga Norvegjia për të vitin e vetë shumë faktikisht. Nuk e kemi shumë rëndë, të thamë, për shëtit, nëse ka të shirë shëtit e rëbësh, të shëtit. Po, edhe me fëmijën me vete, nëse duhet, është normal, është puna e tetit dhe shëtit nuk mund të eksponosh fëmijën të në djelë, me gjitha të do ishë pak në nëgje, si prindë, dhe do ndani atër mëse shkëllë të mjë të dy, do ndani njëri do rezitet, pas e kretit do rezitet pak më vonë, kështu vera, kështu që gjithmonë gjithet një alternativë e duhur nëse duhet. Pushojmë disa fotografi, duat e di, ka qenë Besa tashmë, ka vizituar vendlindjen e mamit edhe të babit, keni qenë së bashku si familje në Maqedoni, kur ka qenë vizita jua e fundit në vendin tonë? Da, ishim në djetarë kemë, që shkuam në Norvegji, të atakojmë mamin tim, e cila është në spital për Alzheimer's në Oslo, edhe që dëshëm që të bëjmë disa fotografi bashkë me mamin, me Besën, se ajo është në fazën e fundit të Alzheimerit, edhe për fakt të keqë para tre jave e ka kapë këtë korona virusin. Mami edhe kanë marrë nga dy doktorë kanë në spitalet atje, edhe momentalisht mami më është në mere oksigen për prej korona virusit. Kështu që në ka prek neve direkt të mami, ajo kërë rasti kur ishim edhe në djetarë në Norvegji dhe ishim në Maqedoni në vizit me Besën. Ne shpesojmë që kjo situatë stabilizohet dhe më vjen shumë kështë për këtë rast, vërtet është një lajmë i hidhur kështu për ta dëgjuar, si do mështë kërë e përjeton direkt? Po, edhe duat vëtëm shikuzve që se kam dëgju se muslimanve nuk bube koronavirusi, në naime o muslimane nuk ka pi asë njëherë korona,
po e ka marr virusin, kështu që ja, ndodh. Okay? Kjo po ndodh realisht. Nuk e dim se a është i real ky virus apo çfarë po ndodh me realitetin ton, po urojmë që shumë shpejt stabilizohet, ti rikthehemi gjithë ne jetës tonë dhe realitetit, sepse shumë gjëra tashmë kanë ndryshuar, sikur nuk po i përjetojmë gjërat siç i kemi përjetuar më herët. Tash vetëm i lutem i Zotit që Donald Trumpi ta kapë këtë virusin. Unë nuk është të piju dëgjoj shumë pastër, do e lusë regjin që të rrisë pak volumin në studio, që ti dëgjoj pak më pastër dhe të mund të zhvillojmë bisedën. Po Luan dhe Rehan duat të di edhe pse tash më jeni të izoluar, periudha është e tillë, po me çfarë po merreni, cilat kanë qenë aktivitetet tuaja të fundit? Rehani ka disa vite që tash më jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duat të di sa shpejt i adaptuar atje, sa si është jeta për ty tashmë, meqense është një ndryshim i madh nga Maqedonia të jetosh në New York, padyshim. Këtë Flora, në fillim normal mërzitesh, fillimisht për familjen, me gjitha të tash jam e lumtur që ma prindërit dhe vëllau në kopele kam këtu, motra vje ko pas të kuaj. Vetmin që për momentin e kam në Maqedoni është vëllau im me nusen dhe me dy fëmijët e mrekullueshme, për shëndetje për Borën dhe Jorikun, dhe sigurisht familjen tjetër e kemi atje. Me gjitha të, ne kur mërzitemi, zakonisht flutojmë deri në Shkup, nuk pretojmë, ose deri në Norvegji, sepse familia, pjesa dërmuese e familjes Luanit është në Norvegji. Kështu që nuk e shoh, New York është një qytet i cili për ata që kanë qenë është bota, edhe unë më vjen keq dikush më thëja, a kjo sa ka shkuar atje dhe thotë kështu. Pa ata që e vizitoj New Yorkun e di se më kuptojnë. Nuk kthehen, edhe nuk kam nostalgji për vende tjera, të tregoj të drejtën. Unë kur kam nostalgji për Shkupin, hypi aeroplanin dhe shkoj. Tash edhe me besën, njëjtën e bëjmë. Është pak lodhje për fëmijën, me gjithë ato fëmija adaptuat edhe nuk e vëren shumë e shumë. Kështu që jam adaptu, për momentin jam këtu Amerikanë të thajnë full time mom, një nën e përkushtuar aqë sa ka mundësi. Gjithë do prind, besoj që provon të bëjmë të mirën për fëmijën e vetë, pa bërë gabime, me gjithë atë të gjithë bëjmë gabime, dhe shurojmë që besa të rritet në frym sa më të mirë dhe me të gjitha kushtet shpirtrore, kështu t'i themi, sepse financiare tash gjithmonë ka më mirë. E urojmë të njëjtën edhe ne, për ju, për një familje të mrekullueshme, një familje të re në progres, duke shpresuar që shumë shpejt të takohemi kështu direkt, të përshëndetemi sepse ka kaluar një kohë shumë e gjatë që nuk jemi takuar, nëse nuk gabojem nga dasma juaj, që para disa ditësh i kam gjetë edhe albumin e fotografive dhe vërtet ngjall një nostalgjinë vete. Jam shumë e lumtur që sot ju kisha edhe pse jo direkt, por që shpresoj se të gjithë shikuesit tan, të cilët e ndjekin karrierën e Luanit, janë të lumtur që kanë kështu këtë bisedë dhe shpresoj e kanë shijuar edhe ata njëjtë këtu nga studio dhe nga Shkupi. Ju falenderoj shumë për kohën e përshafojmë besën nga këtu, ju përshafoj edhe juve dhe ju dëshiroj çdo të mirë. Faleminderit shumë Flora, ju lutem mirë gjithë popullatës qytetare andej që na shkruajnë të jenë të kujdesshëm sepse është një virus i cili po merr shumë jetë. Që të jenë të kujdesshëm dhe ta shfrytëzojnë kohën me familjet e tyre, siç po e shfrytëzojmë në Taiwan. E vërtet, shumë faleminderit edhe një herë, çdo të mirë. Faleminderit shumë. Ju përshafoj tung, çdo të mirë. Mishë të dashur, këtu është kupusim lidhjen që kishim me qiftin shumë të bukur, një qift shumë cool, shumë modern, patëm rasin që të shofim edhe vajzën e tyre 12 muajshe besën, ajo e cila na përshëndeti me atë gjuhën e saj, duke shpresuar se dhe gjithë ju të paktën këto minuta, i kini shfrytzuar që të haroni atë COVID-19, që është tema më e diskutuar, edhe pse këto ditë duket që nga nesër do ta kemi pak sa të vështirë, meqense ora policore do të jetë nga ora 16, por që ta shohim ndoshta nga aspekti pozitiv, të qëndrojmë në shtëpi, të kalojmë kohë të bukur, të shfrytëzojmë për aktivitete të bukura, pozitive, gjithë ne që jemi prindër, të kalojmë sa më tepër kohë me fëmijët tanë, të merremi sa më tepër me ata, dhe të respektojmë gjitha masat të cilat po jepen çdo ditë nga autoritetet tona shtetërore. Qëndroni të sigurt, të kujdesuni për veten, ndërkaq ne si gazetar kemi obligim moral që gjithmonë t'ju informojmë për ngjarjet e fundit. Nga unë Flora dhe ekipi e emisionit Pastel, mirëmbëçi deri nesër. Tung tung. Çdo të mirë.